Palati i dëmtuar nga tërmeti 2019-ës në Buqiz vijon të qëndrojnë në këmp. Ky është një nga palatet e dëmtuara rënd nga lëkundjet e tërmetit të fuqishëm të vitit 2019 në qytetin e Buqizës. Të gjitha komisionet e verifikimit dhe konstatimit e kanë nxjerrë këtë palat të pabanueshëm e të rrezikshëm. Nisur nga kjo një vit më parë, Bashkia Buqiz vendosi të largoj banorët që vijonin të jetonin aty. Për këtë, autoritetet u detyruan të ndërprisnin energjinë elektrike dhe ujin pasi banorët nuk largoheshin. Por megjithse ka kaluar një vit që në këtë pallat nuk jeton më askush, ai vijon të qëndrojë në këmb. Deri tani nuk është bërë asgjë për shembjen e objektit dhe ndërtimin e një pallati të ri. Banorët vijojnë të jenë vizitorë të pallatit pasi kanë thuajse të gjitha orën ditë brenda. Ata vijojnë të qëndrojnë tek të afërmt të tyre ose në banesa me qera, ndërsa nuk din asgjë se kur do të marrin banesë të re nga autoritetet vendore apo qendrore. Nën prefekti i Buqizës, Avni Muliu, tha për televizionin e Buqizës se ka dërguar shkresa vazhdimisht për shembjen e pallatit ekzistues dhe ndërtimin e një pallati të ri në mënyrë që familjet që janë nxjerrë jashtë të kenë shtëpi të reja, por deri më tani asgjë nuk është bërë.